ato të cilat do t'i shpëtoj sonte Laureta dhe Lidia. Laureta dhe Lidia. Natën e parë live, faktikisht e kumprit që nuk më mështu Rona, edhe në fakt Lidia së në veshë i kumë thonë se ajo edhe Laureta kanë me kalu. Arsia e parë se nuk e kumë kënu mirë, se nuk e kumë ka flejtë fort kanga, nuk e kumë dashtë edhe qaqë që u kona jo fa e jemë. Është shumë e vërtet që kënga Prude Girl e Dirty Loops nuk është një nga këngët që Lisi do ta shifte vetën si stil, do më thënë më tutje në krimtarin e vetës. Me gjitha të, mendoj që aju gjendë shumë mirë, arriti të nxjerrë në pah prap Lisin, duke mos imituar variantin e Dirty Loops të asaj kënge, që në fakt është një këngë specifike, një këngë vështirë. Sidoqoftë, mendoj që ai ka arritur prap të shpërfaq Lisin. I këmë thonë edhe nanës edhe babës, i këmë thonë kur më nuk kënaj kanë, që nuk më flenjë se nuk po mujmë me dalë dhe me marë dhe mare, mos me lëshu audicionin temë ose performancën temë, se më vjenë cikletë, kërë nga i vetën. Më bërë edhi përdu me dalë, me kënu kanë që më vjenë për këtu hit, jo për këtu hit, edhe më knaqë edhe unë skenë, mi a transportu knaqësien edhe publikut. Kangen që kam e kënu për natën e dytë live është Jamie Cullum, Shape of You, që shumë jam i gëzum, ma në fund me ardhë në provë, me knaqësi, apet, jo me stres. Është më rëndësi për mu për herë të parë me dalë edhe me ditë që kam i hangër krejtë konkurent tjerë. Në ndyshin në rjetët tona sociale për më shumë video, klikoni këtu.